Tani më lejo Ledion të them diçka që i bëj thirrje avokatit tim dhe personin që kam atje përgjegjës për jashtë që të ngrej një padi për shpifje për personin fjalë, është Kesi, për prishet imazhit, për denigrim të figurës time edhe për familjen time. Kështu që unë dua që ai avokat marri masa dhe organet përkatëse ta shohin çështjen deri në fund. Për shkak edhe të prajmit përpara këtij prajmi sot. Kështu që kjo çështje nuk duhet të mbetësi vetëm në ekran, por duhet të vazhdojë edhe më gjatë, do vazhdojë jashtë sepse nuk mund të lejoj një personazh si Kesi që të merret me shpifje dhe me gjëra të tilla të ndyra kundra personit tim. Okej, çfarë konsideron ti Këshillin e Europës për konsult më të gjerë? Okej. Të diskutohet. Jo, po për te shakave, çfarë konsideron si bazë për prishje të imazhit? Kuptohemi, ju jeni të gjithë aty futur në një reality show tek I cili tregoni se si doni të përplaseni, të diskutoni, të debatoni me njëri tjetrin, pra çfarë konsideron ti bazë? Nuk e, po baza është tek prajmi I kaluar kur për prishje të imazhit, po themi. Shpifi, po pra shpifi për mua që unë çoj lule atje ku I çoj kam. Dakor, shpifja është një gjë, po prishja e imazhit? Është tek pjesa që fjalori që ka përdorur sistematikisht për ditë mbas atij prajmi kundra meje. Po Ledion, për plati person që doli duke thënë pis, player, ka thënë idiot, debil, shumë fjalë tjera të pisa ku me radhë, edhe po flet për denigrim ky personi fjalë. Ka thënë që nuk di, ku shtëpi do ikesh nga shtëpia jote, ka thënë shumë gjëra. Ta vazhdoj Ledion. O Ledion, ta vazhdoj. Se ndosur shumë, desha sa vetëm një fjalë nga çështja e krevatit se ka ngelur. A mund ta vazhdoj, lutem, se s'kam o Ledion. Të flasim me radhë, atëre mbaroje Miri dhe pastaj Kesi. Ta mbaroj unë. Fjalorin kaq të ulët llum e ka nisur Kesi direkt mbas atij prajmit duke më thënë moracak do të shtyp një sekond. Një sekond më Mateo. Do të shtyp me shap, do të gjuaj me shap, do dalësh për jashtë, je moracak, shko blet 2 paketa, e ku di unë sa fjalë tjera. Dhe, pastaj, reagimi im, normalisht, unë mashkull jam, edhe I mashkull është, si do që tjetë, do vi një reagim edhe nga unë, dhe unë kërkoj falje për atë fjalor që kam përdorur, por është një kundra reagim që unë nuk mund ta përballoj dot. Erdhe ti në mëngjes, o zotëri. Të gjitha ato gjëra ti ke përdorur pari, ti fjallor. Është kundra përgjigje unë ndaj ti. Atëre, I gjithë fjalori im është kundra përgjigje në shumicën e gjithë kohës kur ky personazh bashkë me këta të tjerët që janë përpjesë e kanë denigruar figurën time publikisht jashtë. Okej, Miri, një pyetje para Miri, një pyetje para se ta çoj te Kesi. Po. Te kjo padia për prishje të imazhit do përfshihen edhe këta të tjerët apo vetëm Kesi është atë? E kam vetëm me Kesin personalisht sepse padia fillon tek ajo shpifje që ky personazh ka bërë këtu, te shpifja, po. Aty fillon dhe pastaj vazhdon. E din avokatës si merren me atë punë dhe unë e kam mbyllur këtu këtë pjesë. Miri, ja ke fut kot tjerë këtu? S'ka që jo. Jo, ja ke fut kot se... Monika merr dhe vesh këtë periudhë, Monika. Merre me këtë punë. Tani që në momenti që e person publik ju ke dhënë të drejtën njerëzve të të gjykojnë, të të shajnë, të të lajnë, të të shplajnë. Çfarë ju doj kopra qefit? Sot, gjykimi më I mirë që bëjnë njerëzit është kur ju votojnë juve të preferuar apo më pak të preferuar. Kjo është një tjetër gjë. E para, e dyta, në momenti që ke pranuar të hysh aty, ti nuk mund të nxjerrësh dot asnjë gjë që andej I jashtë, edhe ti thosh ti avokatin tim që kam unë jashtë, I hedhi ti bëj padia ande këtë, nuk merr njëri seriozisht. Për shpifjen. Po le më shpifje, ku ka shpifje? Ti je Big Brother aty. Bindi njerëzit që të votojnë që ajo që thot Kesi nuk është e vërtetë. E para. E dyta. Monika, s'ka lidhje me lojën shpifja, o Monik. Nuk e kam për morin dhe për moracak. Unë po të them që e kam për shpifjen. Po lutem shumë tani. Pa ja pun ka aty.
Ai dhe gjithë të shtëpi. Okej, atëre, ky ka këtë punë këtu, ata kanë atë punë atje, unë kam këtë punë këtu, le të bëj punën tonë. Edhe ti ke shpifur, ke thënë Pler. Nuk është Plera vlla, Plera futen ke kazani Plerave, është njeri. Dëgjoj, Mos jeni. Mos i gataroni gjëra. Thua tjetri Pler nuk është shpifje, nuk është shpifje. Shpifja është që ti ke marrë në dyqanin X lule dhe ja ke çuar dashnore. Shumë mirë ke bërë, bravo të qoftë. Hajde. Tani e gjë tjetër, edhe bravo ti të mos. qoftë. Po jo më bravo të qoftë, Po mirë, ai atë këngën mesazh për ish dashnorët e ka bërë, edhe ky dhe Landi për ish. Tani mos bëj sikur je shumë i ndershëm. Jo, pra, jo, të lutem, Monika, mos ta tepëroj. Jo, një sekond tani, se këngën mesazh e kam bërë për të dashurën. Nuk e kam bërë për ish dashnore. Okej. Të ikim nga kjo gjëja, avokati i Mirit e mori vesh deklaratën, nëse do dhe shikon bazë që ka një shpifje që Krisi e ka bërë mund ta ndjeki. Sidoqoftë, dua një përgjigje të Kesit. Kesi. Mirë brama njerë, Ledion, përveç se sidomos këtë javë njerë, gjithë ato çfarë kanë dalë nga goja ime kanë qenë kundra përgjigje të ofendimeve. Unë kam të lash të flisje zotrit, lutem, ka mundësi me që jeme kaq kulturë me avokat me gjitha me vete, vi me grup, hajde me grup. Problemi është, kam pas sallafe që janë shumë për të habitur, filloj që ke pulsanti me Kristin, që ishte unë me rrethin tim jashtë do flisnim ndryshe bashkë. Okej, thash ta pas kanë rreth jashtë, unë s'kam. Vjen miri, se po t'ishim jashtë e didi qa bëhet jashtë, do flasim jashtë. Një sekund, të lutem, me demek, hajde flasim jashtë. Ta na të regoj, ata mbaroj qik fjalinë zotri se t'lash deri në fund, po, në regull. Dhe këto gjëra që i kam thënë unë, janë përgjigjet e atyre, se këta thonë që jashtë ta të regojmë ne. Po se qa do të regojmë këtu brenda ose kuptoj. Ofendimi tjetër, unë i kam thënë Kristit, më falë për termin, se s'du t'ja ripërsërish zënjush, unë jam bullizuar, do me thënë në mënyrën më të frikshme dhe jam akuzuar. Ndërsa zotëria në fjalë, mua më ka thënë mbretresha Kesi, unë si përdor këtë gjë, nuk shkoj ta ankohet. Ata mbaroj pa te krevatit bëjmë mbretresha. E kupton, ky nuk e di se çfarë po flet, tash më kanë akuzuar mbretresha Kesi, qeni ngordhur. Ato fjalë që dolën aty mi tha briken arri me këmbë përpjet, hakullore gjithë ditën e mbangoj. Di un lloj falësh dhe kur i ktheu përgjigje, u bë ka mund djali keq. A kupton? Tani, unë se kuptoj këtë që 5 herë më erdhi vetë në fytyrë dhe shqyr zotit janë gjithë dëshmitarë dhe kamerat. Në mëngjes atë ditë nuk i kam bërë asgjë, dhe më ka ardhur 5 herë në fytyrë. I ketë gjithë dëshmitarët. Si s'ke bërë asgjë më, si s'ke bërë asgjë më, se ke thonë, anë morri. Krevati me mora. Dhe të bëj një burr, për një krevat, të bëj një burr si një krevat. Dhe fjala që i ka thënë Eriku burr grash, ka qenë veprime që ka bërë, sepse ndroi krevati dhe futi gocat e krevatit ku fjetën, sepse ka aq bezdi. Sepse merret vetëm me goca ku brenda u bën manipulim mendje. Ma shpjego pak fjalën burr grash. Një njeri që merret me llafe femrash. Kjo është shpjegimi me të kontekstin. Unë jam burr i vetëm një gruaje. Ti thua burr grash. Unë do të tregoj pak këtu me temat që më tregoj pak. Burr grash. Burr grash. Ti zgjoni ju ato 5 femra. Me llaf ku me llaf atje, çati. Dhe ndodhet 5 goca ke krevati. Mos me zonë krevatit, sa që ke potën, ka që vogën e ke. Angelo, Ti hiperbolizoj dhe pastaj në fund lozi rolin e viktimës. Angelo, si kuptoni ju? Është thjesht absurde që tani vjen Kesi që na i colli gjithë to në shtëpi, që deri në atë moment ne mendonim se ishim ndonjëherë keq, kaf shpylli, ishte gjëja më e rëndë që ishte diskutuar ndonjëherë në Big Brother deri në atë moment, saqë u bë dhe këngë dhe tani krejt papritur çdo fjalë tu që nga justifikueshme, me hale, me varfanjak, me pabuksa, me punëtor Lali Halet, me teknik lavatriçe gjitha, çdo lloj sulmi. Dhe vjen Kesi tani dhe na tregon neve se si është bullizuar për këtë fjalë. Kjo është komplet absurd. Po sa po e the, e bullizuar se ndoshta nuk e vetëdijshëm për fjalët që nxjerr nga goja. Ti e ke sjell këtu këtë fjalor dhe bravo i qoftë atyre që vazhdojnë të mbajnë dhe nuk e dënojnë këtë fjalor. Bravo të qoftë. Po do të nxjerrë publiku shqiptar. Do të nxjerrë publiku shqiptar dhe unë sepse jam kundër për çdo gjë që ti përfaqëson. Jam kundër çdo gjëje që ti përfaqëson. Kundër çdo gjëje. Okej, më mbrëmja gjithë herë. nuk ka nevojë, shikoj, një herë themi se bëni si O Erik, kur themi mirë mbrëma, e kemi marrë të mirëqenë që një herë është thënë për të gjithë, s'ka nevojë sa herë ju ja fjalë thoni mirë mbrëma.